Bicmimi i legu në raport me monedën europiane po i sjell më pak të ardhura buxhetit të shtetit sa i takon aty rezervave që mblidhen nga doganat shqiptare. Të dhënat fiskale të Ministrisë së Financave për 11 mujore në këtë viti vënë duke se të ardhurat doganore të cilat përfshin të ardhurat nga TVSH-ja në import, aksiz, taksa doganore dhe renta minerale, u realizuan në vlerën 197.5 miliard lek, 3.6 miliard lek ose 1.8% më pak se 11 mujori i vitit kaluar. Pashtu edhe në raport me planin, të ardhurat doganore rezultojnë 2.5 miliard lek ose 1.3% më pak se planit të ardhurave doganore për 11 mujore në këtë vit. Konkretisht ardhurat nga TVSH-ja në import për 11 mujorin janë ulur me 7.4 miliard lek ose 5.3% më pak se një vit më parë, duke u regjistruar në total 133.5 miliard lek, ndërsa rënja në raport me planin llogaritet në 2.2 miliard lek. Kjo nuk lidhet me volumin e mallrave të importuara, por me zhvlerësimin e tyre për shkak të se blihen me monedhën europiane.